radhë me avionin turk që garantoi 10 persona për shkëndenit, ta trashgoni, ta vendosni i cili po ja adresohet juve natyrisht në synimin e objektivat ndërtimin e paqet re industriale, ndërtimin e përbëse atë kontrat që po jetë jo vetëm për mëtetet bërgjumit por gjithë dhe ta kritikoja Luanin se sepse në rase nuk bëjmë model në bashkinë e vorës tu me intensive dhe unë besoj së verje skujt, për kundër zi, ne transparentës kësaj bashkije dhe cilat janë përfitim ki mildhi agrume, ki mildhi, edhe ne këtë inisiativ. Edhe garancin që japim që do të punsohet çdo njëri që dëshiron të punoj, do të silemi për çdo vëtë. Êshtë se ne nuk kemi kanalizimet ujë. Qa probleme është keni me ujë në pishim, kanalizimet në studiot më të mira, që të jenë projekte afat gjata, jo thjeshtë sa për të kaluar... për të kaluar... Ne do të afilojmë tu, duke bërë një bashki model, për ta përhapur këtë model në gjithë vëndit. Dhe punësimi do tjetë prioriteti ynë kryesor. Si për mes mbështetjes industris, si për mes mbështetjes shërbimeve, si për mes mbështetjes bujqis, për mes mbështetjes vetë punësimit, dhe natyrisht që një mbështetjet fuqishme do t'japi infrastrukturës së gjithë kësaj zone, sepse çdo investim në infrastrukturën e kësaj zone është një përfitim i madh për komunitetin, po është një përfitim i madh edhe për shtetin. Sepse do thotë një industri më e zhvilluar, do thotë më shumë shërbime. Prandaj ftoj të gjithë komunitetin tuaj të shkëlqyer të votoj për Luan Sallakun si kryetarin e arshëm të bashkisë së re të madhe të Vorës, të votoj për aleancën tonë Ne Transparencën dhe llogaridhënien do t'i kemi të shenjta në raport me të gjithë qytetarët. Do vendim që merret dhe duhet merret duhet jetë në rafan interesin tuaj. Kemi interesin e banorëve, interesin e komunitetit. Ne sot lidhim kontratën me qytetarin, kontratën për ato shërbime që i takojnë gjithë këtij komuniteti, kontratën e përgjësive që ne marim sot dhe kontrata jonë fillon me punësimin e para. Punësimi është një nga prioritetet kryesore jo vetëm komunës Bërxhullit, por gjithë ndarjes së re rajonale të bashkisë së re. Do të hapim zyrën e biznesit, zyrën e fermerit, ku ju do të gjeni derën e hapur dhe mbështetjen ku ne do të kemi për gjitha kategoritë e bizneseve. E para, punësimi. E dyta, infrastruktura. Bashkia e Vorës do jetë model 1 nga 61 bashkit. Është një angazhim i marë. Ju e dini sa çfarë bëm ne brenda një kohë të shkurtër. Kryetari i arshëm i bashkisë së Vorës do të jetë si thua me kryetar me kompetenca shumë më të mëdha, do të ketë shumë më tepër mjete financiare, mbështetje, sigurisht do të ketë më shumë kompetenca në mënyrë që ato projekte, ato synime, ato objektiva të zhvillimit të bëjë realitet. Në zyrën e ministrit që shohet kërkon